fucking truck. Përshëndetje, unë quam Dionis. Kjo është video ime parë në Minecraft. Në fakt është video ime parë në YouTube. Si që dini, ky është kanali im. Në qoftë se doni shikoni video tjera, mund të abonoheni, mund të bëni subscribe, like dhe mund të ndani video me miqtë tuaj. Kjo është video ime parë me Minecraft. Dhe sot kam t'ju prezantuar vetëm një bot që kam krijuar. Di që mund t'ju duket pak kot video e sotme, sepse video të tjera do mund t'lozë multiplayer dhe do kem bërë më shumë gjëra me Minecraft, jam përmirësuar. Por nuk do kemi vetëm video me Minecraft, do kemi dhe challenge, do kemi lojra horror dhe lojra tjera. Gjithashtu dhe ju mund shkruani në komente çfarë lojra ju pëlqejnë dhe çfarë lojra doni të luani. Mund të thoni eksperiencën tuaj në lojra dhe vazhdojmë me video. Doja shkruani edhe diçka në komente, mund të më sugjeroni çfarë skini të përdorim në Minecraft nëse e lozni, mund të më thoni emrin e skinit. Ky është skini që përdorim unë dhe quhet Waterboy. Më pëlqen si ngjyrë. Dhe vazhdojmë me video. Kam krijuar vetëm dy bot. Kështu quhen këto. E që është shikoni një shokë më mësoj si dhe të shokë. Kjo është pa diamanti superiore në super fuqi. Shifën një superfuqin, në super. Në kjo është pjera që kam dëtuar. Më ndikët si e vogër për vazhdojnë në të një dhe një. Shifën një vazhdojnë në dhe poshtë. Në si fillim do fillim nga një, pasa dhe u prezentojnë shpijin në poshtë. Këtë të e kam lëtë. Kam dhe një dhe. Të shpinë e kam bërë në plastik, që është super vështirë të bërë të shumë të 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 i kam në bushur full në diamante. Shqy dhe kuj ka shpatës e timen. Në t'i vedhe për... Po... Ka një në skillet tanë të. Okej. Këtu është t'i pësaunë, kam do t'o e... Dhe ka një... Nuk e kam e lutin që kam, dhe këtu kam e gjurë e rezervë. Diamant e gjurë e gjurë. Këtu kam gjurë e budalishe për ndërtuar. Ja, kjo është ajo për të bërë këto flamuret. Për të bërë këtë gjurë e për di edituar.
There's a theater. Ambush from Oshima. There's a total dream of Dunbar's Nuts of the Dream. Ok, nuk duket shumë mirë sepse është në lëvizje. Ok. Oh, putem litarën. Hajde këtu. Ah, po, e lidha. Kemi dhe gomarin këtu. Gomarin që bëmi mirë. Ok. Video sot mund këtë dukur pak kot, sepse është episodi par. Do mundohen bëjnë dhe video multiplayer, loja horror, challenge, gjëra tjela. U, qila super kalë kë. Do e qoj të shpia ime. Ok, më falni që ndërpreva pak video, po së mund të lija këtë kalë aty. Dhe, mirë pafshim. Do you feel the pressure?